Dhe po flasim për një buxhet i cili mund të duket historik, mund të quhet historik, mund të jetë më i lartë dhe pse jo, duhet jetë më i lartë çdo vit, por që në fakt është goxha jo zhvillimor. Dhe do të elaboroj në lidhje me këtë. Ky buxhet, si duket, është më i lartë si vjet, por sa e lartëson dhe e përparon jetën e qytetarëve të Kosovës, besoj që kjo është pyetja thelbësore që duhet t'ja bëjmë vetës dhe të elaborojmë tutje së bashku. Për 4 vite qeveri, këtë qeveri e ka karakterizuar një gjë në kuptimin e buxhetit të Kosovës. Shtylla e subvencioneve ka qenë shtylla me më së shumti para, diçka që nuk e ka karakterizuar asnjë qeveri të kaluar. Pra, para për të shpërndar, për të blirë paqen sociale, por jo para për investime, zhvillim dhe kapital që rjedh, ku njerëzit mund të punojnë, të zhvillohen dhe të realizojnë veten me dijen e tyre dhe integritetin e tyre bazu në shërbimet që i ofrojnë dhe bazuar në një marrëdhënie të rregull që duhet të mendohet, të ndërtohet çdo vit më shumë e që është marrëdhënia shtet, biznes, qytetar. Prandaj, ky lloj buxheti i prezentuar këtu sot vazhdon dhe mbetet buxhet që e forcon pozicionin e shtetit dhe qytetarin e kthen në një qytetar të varur, të nënshtruar, i trajtuar me lëmosh, pa dinjitet e pa integritet. Edhe rritja simbolike e pagave si akt, por pa ndikim përmbajtësore kuptim plot për qytetarët e Kosovës, flet për këtë lloj mënyre të mendimit qeveritar. Shkeljet të cilat ligji për buxhetin i sjell si vjet, në këtë rast në raport me ligjin e pagave, e po ju kujtoj edhe vitin e kaluar në raport me grantin e komunave, nuk janë të rastësishme, janë të qëllimshme për ta kurthuar kuvendin dhe jetën tonë publike. Në anën tjetër, duke qenë dikush që agenda gjinore më ka interesuar edhe kur nuk kam qenë këtu, por edhe këtu, për grupin e grave deputete dhe në Komisionin për të drejtat e njeriut, kam nevojë të theksoj diçka sa i përket realizimit të agendës gjinore, me këtë rast më shumë në tekst tek realizimi dhe fuqizimi i grave. Kjo qeveri vjen me 67% të votës së gruas, e ka përmendur sa e sa herë. Përderisa, përveç lëmoshave për fëmijët 10 e 20 euro, ose tek e tuk për nënat lehona, nuk ka bër asnjë hap para në aspektin e të drejtës bazë, që është e drejta e shtrehimit, me premtimin e thënë tash 4 vite me radhë për njësitë e banimit të përballueshëm. Asnjë gjë nuk është realizuar në këtë drejtim. Pjesa tjetër që është po ashtu e drejtë themelore njerëzore, që është çasja në punë, është për të përshëndetur rritja e numrit të bursave për vajzat e reja në çfarëdo lloj profesioni. Por në anën tjetër, ato vajza apo gra të realizuara në kuptimin e edukimit profesional, nëse nuk kanë parakushte për të mbështetur zhvillimin e karrierës së tyre, kjo është gjë e kotë. Dhe kur jemi këtu, dua të ndalem të këqirdhet, të cilat janë premtuar 160 sosh, e që diri sot nuk e dija kanë arritur në 10% të realizimit të tyre. Qysh me u punësu gratë, kur nuk kanë ku me i qu fëmijët e tyre? Si me u zhvillu jeta e qifteve të reja, nëse nuk ka njësi të reja të strehimit të përbalueshëm? Po ashtu, shumica e qerdhëve të parapara në buxhet janë parapar në komuna të vogla apo edhe në fshatra, që nuk është asgjë e keqe, por aty ku është presioni më i madh dhe kërkesa më e theksuar, ato mungojnë. Pra nuk është marrë parasysh as migrimi i brendshëm, as linshmëria, as kërkesa e nevoja e as gjeografia se ku është ky presion dhe kjo kërkesë më e koncentruar. Do t'i elaboroj vetëm disa nga qerdhe që i kam parë në buxhet. Për shembull, ka qerdhe që kanë figuruar edhe në vitin 2024 me zero buxhet, e tani i gjejmë me buxhet për vitin 2026, jo për 2025, po 2026. Ka një 7 qerdhe që është bërë bartja e mjeteve nga vitin 2024 dhe në vitin 2025, e ndërsa ka plot projekte që janë të menduara vetëm në vitin 2026. Pra, në vitin 2024 kam pas zero buxhet, 2025 zero buxhet, ndërsa buxhetohem vetëm për vitin 2026. Dhe kjo nuk është vetëm në këtë vit
të bugjetit. Kjo ka ndodhë edhe në bugjetin e vitit 2023 për vitin 2024. Anomalia tjetër është sa mund të kushtoj një qerdhe. Për shembull, një qerdhe e menduar të ndërtohet në Graçanic, e cila është bugjetuar në vitin 2025, ka vetëm 25.000 euro bugjet, më falni. Përderisa për kuzhinë aneks të një qerdheje në Podujev janë 190.000 euro bugjet. Në anën tjetër, me qenë se përkaste Komisioni për Arsim dhe Kulturë, do ndalem tek mënyra se si janë bugjetuar në vite radhazi dhe ku kanë shkuar parat e bugjetit Kosovës në sektorin e kulturës nga Ministria e Kulturës, ku 70% e investimeve, nëse i merë dhe i shikon në për zëra bugjetor, kanë shkuar në komunën e Prizrenit. Dhe kjo nuk është rasi. Nuk është rasi. Kjo është përgaditje terenit të një ministri cili nesër synon, sigurisht, të garoj për atë komunë. Pra është përdorim, apo keq përdorim i pushtetit në nivelin qëndror për agendën e ti personale politike në të ardhmen. E kur jemi këtu, ju kujtoj se mira kontrata një burimore janë dhënë nga kjo ministri pikërish në emër të emergjencave duke abuzuar me ligjën e prokurimit publik në 35, pa qenë të tila, sepse restaurimi dhe konzervimi e kam thënë edhe këtu disa herë, nuk janë procese emergjente, po janë procese të regull të trashëgimore dhe investive. Në anën tjetër, teatri rimbyllur, për një dy vjetë, artistat funksionojnë diku tjetër, tek tash, dhe më thonë, është rrethuar dhe ka filluar diçka të bëhet në fund të mandatit. Teatri i ri që ka qenë në buxhet disa vite radhazi, as që ka filluar, as që ka filluar. Opera dhe baleti po ashtu, sala koncertale po ashtu, muzeu i burgut përveç një ekspozite, dhe më thonë, sa për të thënë, nuk është bërë as një investim më shumë. Të rinjët, me që përkasim prapë të komisioni ku unë veproj me ca kolegë të mi edhe nga mazhoranca edhe nga opozita. Platforma Superpuna, nëse me ndonë si të tilë, mundët me u përshëndet. Për çfarë Superpune flasim nëse ata të rinjë angazhohen 6 muaj dhe pastaj çka? Çka pastaj? Apo kryeministri i thret në zyre se thot ju punsoj të gjithë dhe me një akt të ti final, pa procedura të prokurimit publik ose konkurseve. U falë për Ministrinë e Punëve të Jashtme, për raportet e dëmtuara me alatët ndërkombëtar, u theksua aspekti atasheve ekonomik, rëndësia atyre dhe atashet ushtarak e policor, për unë ndalem të diplomacia kulturore. Në vitin 2020, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit kanë bërë marveshje për të nisur punën për shkallën e shërbimit për atashet kulturor. Ministria Gërvala nuk e ka bërë asë një hapë në këtë drejtim. Mund nga flasë për milionat të cilat ja ka dhenë mikës sësaj dhe zëvendës ministrës zonjës Liza dhe greminit, por për dëmet që i ka shkaktuar kjo ministri, ne sot e dim që Kosova është nën sankcione. Si përfundim, edhe mund të lavdroheni me buxhetin, sepse është më i madh se vitin e kaluar. Edhe mund ta quani historik. Por ama, në histori do mbeteni që Kosovën e keni sankcionuar, Kosovën e keni izoluar, e Kosovën e keni kurthuar. Aq shumë, sa që këtu mund t'i bëjmë lavdrim vetëm marrëzisë.